S'ka shqiptar, thash, s'ka shqiptar që jeton serb. Thash, pse pro ke bu fëmijë me serb? A je sigurt për këto që po thu? 100%, krejt lajmet e kanë qitë. Që ka bërë? Ka një çun me një vajzë, me një grua serbe. Kështu, jashtë martese? Jashtë martese. Që thua, më? Tash, informacioni jam është një lloj si ku informacionet e tina, portalet që kanë qitë. Fotografitë tina me ato, në Facebook, Instagram, ajo alo ka fotografinë që shkruan "Gjaku është më Që thua? një shprehje, gjaku s'ka nacionalitet" ose diçka. Që Ma ky e pas ke lanë. marrë Që ky lanë. parasysh këshillën. Po pra. Po nuk bërtas, nuk u luris. Edhe e kam paralajmëru edhe promi, thash, "Ok, folëm nesër në prime për dashnorën tonë." Tani e kam menu dhe filloj me të Ah, trillu. di që po bënim ato Jo, tha, punën e të dashurave që i tash në Gjermani. Edhe tani ky filloi, jo, tha, e ke ngatru, e ka ngatru mediat se ajo është çuni, kusheriri, bla bla bla, Ah, ka pasur filloi sa fëmijë, filloi jesët me e veta, trillime si të kota, noti, po. Si noti. Tha, "Qa ke po ti këto?" I thash, "Mjafton sa kam lënë emrin noti. Misioni im ka përfundu. Mos isha ai unë këto, ti si kish me emrin noti." Me mu si Crazy. shkon, se unë ja them tri fjalë dhe fillon të fol për Isa Boletinin. Ose për hallin e tij. Crazy. Një ma e ka që atë fëmija. Që shu ndolojnë. Që ka emnin? Fëmijë nuk ja di, ama gru s'ja di. S'po ja përmendi. Tash e përmendi në darkë. Po të Njëri paktën kur e është din plot që je ashtu, po surprize. i thash unë ty sa gjykoj fëmijë, se ajo është angel. Nuk ja lë fajin fëmijës. Pse i kapesh Isasës dhe i thu çfarë nacionaliteti ki? Pse shitesh të trim edhe fol për Isa Boletin, Hasan Prishtinën? Se është sharlatan. Patriot i madh. Përsëri vini të fjalët e mia. Aman, aman se u bo gazi botës. Do të me pas këta shumë bagazh që me koni aftë, ose me pas drejtin me fol për patriotizëm. Ç'lidhje ka këtu tani patriotizmi? Jo se ky e përdor patriotizmin si argument. Po sepse s'ka Po se është e kapacitet, o vetmja Lavinot, gjë ku nuk ka mundohet me kapacitet. përfitu. Ka mësu ca gjëra përmendësh, i ka I kam mësu disa studiuar, fakte me bravo. ChatGPT. Edhe në doli bluff dje, se po më thoshte kur është fut Kosova në UEFA dhe në FIFA. 2016 e mi thash. Ngeli, se nuk e priste që ta dije. Po. Jo, s'është e vërtet. Është e vërtet, i thash, në maj të 2016-ës. Dhe këtë e kam super sigurt, sepse para se të futesha në Big Brother, isha në hotelin ku rrinte kombëtarja e Kosovës. Edhe po e Edhe bënim ti, këtë Ara? bisedë 9 vjet, 9 vjet, 9 vjet. Se po thoja në 9 vjet, shi sa keni arrit. Kupton çfarë kapërcimi dhe çfarë suksesi? Si përgjigjem pyet. Dhe çfarë ekipi janë bërë? Po, si përgjigjem pyetjeve tina. Po do ngeli bluff domethënë aty se mendonte që nuk e dija. Jo, mos u krroj. Do marrë rrëfimeve i lutem vetëm një minutë. Edhe në kohë dezinformat, as nuk më intereson. Ai ka shkep dezinformata për Elionën, për gjithë tjerë. Ej, mos ma kujto se për një me që Që aty kum pas m'ju kapun, po thash, okay, po ta lë momentin ju ty, se e kum ditë Unë që vetëm ti- e tall. Nuk e keni Unë tani pa, vetëm për një me- e tall. Nuk e keni pa klipin që ma kanë kallëzu në gaming. Unë e kum menu që e keni pa, po nuk e Jo, keni Jo, pa. nuk e kemi parë. Edhe u kun do me thonë, të merë i Zotit se mu s'm ka ra kur me pas naj newspaper Naj bym, skandal. a din naj skandal të madh. Edhe shumë e kum rujt vetëm për qëtin vësen, se për një me, u tu që thoshe se përballoj, ose a din, u tu që thjesht. Edhe kur jam fut aty, e lexova Zafi ma tregun klipin, do me thonë, në klip është një muzikë shumë, a din tash, Po, e edhe marrë pak, vesh, po, edhe dolën aty, Dramatike. bim, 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 a din këto Tituj. Po, titulli e portaleve, titullit e kështu. portaleve. Banorja Big Brother VIP Kosova në kërkim policisë, banorja Eliona Blana e Big Brother VIP Kosova 4, i ka ik familjes, largim nga familja, pse, shtrohet pyetje. Nuk arrit që as mi lexu krejt që aq bam, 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 shumë portale kanë shkru. E kur e kum pa që ato, e veç zoti e din, veç i kum ngul thojt edhe thësha zot jepëm, a din gajret, se thësha po, nuk e din dur të Allahit. Erdhi helikopteri labit, lebit, më fal. Qa që mu ka du? Filli sushit, se ka tre javë që po i pret. Erdhi, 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 erdhi! Uh, harroj. S'harroj mi në shumë. A mon men këto e? Po. Nuk ja vlen të japësh material aty. Jo, ama do me thonë, a pishe që një njeri e fol një fjalë shumë lehtë edhe kur nuk ja din peshën. Do me thonë, ai... Zemra, ai nuk e, nuk e thot lehtë fjalën, ai e thot me vetëdije. Kjo, kjo është diferenca. Ai e thot me vetëdije, ai lëndon me vetëdije. Po, është shumë crazy nuk e du dhe nuk ja fal. Se dje prap, a din, ja filloj, i thash, më korrektoj, që aty a kem do këtë, më, po, po, më korrigjoj për gjuhën shqipe, po, jo? jo, për gjuhën shqipe, po, edhe ato, po, ato li anash, po, më korrigjoj për një fjalë që e kum thonë në Marak, a i thoj ke Marak, a Marak, thash, labi, unë jam leja, jam rritë në Gjermani, thash, po. nuk e gjuhën shqipe, thash, nuk e, jam rritë me gjuhën shqipe, gjuhën shqipe, e kum folë veç në shpi, kur ma boni në shpi, apo atje, a kem mësu në shpi, apo atje, i thash, I thash, çka i ka do me thonë me këtë gjo? Ja, e din ti. I thash, prap je ka fillon me kunja ka familja jeme, a? Ka e syri. Thash, prap je ka ja nis me prek në trauma. Mos ja jep atë kënaqësi, se ai atë do. Do me thënë, ti bie në kurthin e tij. Mos ja jep. Jo, po, a din qysh, ja nisi... Unë tani vetëm tallë. Ja nisi me sociale, pa se so ka me reagimin. Gjithë ditën e gatë të mbo kunja bash, me bashkëpunëtorin e ti Beniten, E pa, e pa që s'jom ka reagoj. Ja nisi aty të më prek të familja, e pa që s'jom ka reagoj. Ku më mbaroj në fund ditës? Te pordha, më fal. Nuk, nuk mujti. Po, e kuptoj. U, u munu ballë gjatë ditës, po nuk mujti edhe maroj me... me... Që bëri ai atje dje? Se nuk e, nuk Jena isha dhe kon- nuk e kam parë. Kam vjen marrë edhe me përsërit. Jena kon Londrimi unë edhe, ja filloj në, në kuzhinë, ja nisi tha grupi dhe dhe dhe, i, i, të vjen era pordh, ti ki pordh të natën, ti je fliq, 18 vjeçarja, ti pordh, ti, ti nuk nalesh të pordh natën, Ky tjetri traktor kërrhet, ai tjetri lmohet me tjetrin në gjumë, ja kush jeni ju, edhe kështu e boni me të madhe edhe e boni në mënyrë funny, a din? Në mënyrë qesharake. Edhe na uli, na kem ranë ulun, edhe të drejtun 7 veta, a din, të kesh. Aha, aha, ai të na drejtun neve. Mas ne i dolem jashtë, që tu, prap filloj e njëjta. Do më thonë, thu se i na ka mojmë Naj fjalia, çka im ka bojmë? Pamje të tmerrshme, a din nivel, nivel, niveli ma i ulët. Se për si se ka bo funny, okej, po nuk bëhet fun në krah tjetër kuj tu e ulë dikon tjetër. Hajgarja bëhet pa e lëndu dikon. Është bullizëm. Edhe krejt ata njerëz që kanë kesh, kanë tregu dje, kanë tregu shumë për vete. Bullizëm i pastër. Po ka njerëz që ju vjen me kesh. Fatkeqësisht. Shkoj të karikoj çik vipin edhe t'ja jap dolçet. Bia e ka lënë atë Prishtina Rent a Car si jetim. Po, më re, hajna. Kën? Qysh Mami do? me suxhuk se hiq. Mish të kuq s'kena. Qafë, dhe unë e ha njëjtë. Me meshë, me suxhuk. Edhe.